Paesjeve, na lecon njënja sfidat me cilën imi ndeshur gjatë Covidit, solidariteti është një element shumë i rëndësishëm për përballuar pandemin. Dhe ky solidaritet është jo thjesht teknik, jo i komunitetit, por edhe ndërkombëtar. Dhe unë dua të falenderoj nga zemra qeverinë gjermane dhe zotin ambasador Peter për këtë ndihmë dhe solidaritet bujar dhe cilësor. Die Pandemie hat alle Länder Asnjë luftë nuk mund të fitohet vetëm, mund të kesh aparatura, mund të kesh infrastrukturë, mund të kesh dhe staf, por nëse nuk ke bashkëpunim, nëse nuk ke angazhim real, edhe nëse nuk ekziston partneriteti mes të gjitha vendeve, është e vështirë që një luftë të fitohet e vetme. Ndaj, unë dua që t'ju falenderoj, ju, ambasador, falenderoj qeverinë gjermane, për këtë mbështetje, me mbështetjen e qeverisë shqiptare, me mbështetjen e Bashkimit Evropian, me mbështetjen e partnerëve tanë ndërkombëtar, kemi arritur që të forcojmë kapacitetet tona spitalore, të mundet që të rrisim me mbi 50% të gjithë flotën e aparaturave të terapisë intensive, pa dyshim që lufta nuk përfundon vetëm me të paturin e pajisjeve, pasi lufta më e madhe është ajo që duhet të vijojë në territor, pra në terren, për të kputur zinxhirin e infeksionit. Dhe për këtë nevojitet bashkëpunimi i të gjithë qytetarëve. Jemi përpara një situate e cila është serioze. Kemi rreth 200 pacientë të shtruar në të dy spitalet COVID, por fal angazhimet e qeverisë për të fuqizuar kapacitetet spitalore, vetëm në skenarin e parë ne kemi të dedikuar më shumë se 500 shtretër në dispozicion pra të rasteve të cilët kanë nevojë për trajtim spitalor dhe patjetër që kjo nuk mbetet deri këtu, pasi në planin ton të vjeshtëdimrit kemi forcuar akoma më shumë kapacitetet e spitaleve rajonale duke dyfishuar shtretrit në dispozicion të trajtimit të COVID-19. Ne jemi të angazhuar të vijojmë inspektimin për masat në të gjithë strukturat, në aktivitetet e biznesit, në institucionet shkollore dhe në të gjithë aktivitetet e tjera, sepse është shumë e rëndësishme zbatimi i masave për të siguruar një ecurim të kontrolluar të epidemisë. Nga ana tjetër jemi të angazhuar si qeveri për të siguruar nëpërmjet instrumentit të facilitetit COVAX dhe Aleancës Gavi aksesin në vaksinën e sigurt. Nga ana tjetër një lajm i mirë që dua që ta ndaj edhe me personelin e spitalit Shefqet Ndroqi dhe është pikërisht premtimi për rritjen e pagave të personelit mjekësor, mjek dhe infermier duke filluar nga viti tjetër.